Shefki Bylykbashi, 77 vjeçari i cili vrau të birin Hamdi Bylykbashi për vetëmbrojtje pak ditë më parë në Malish, ka dalë këtë të hënë para gjykatës. 77 vjeçari Shefki Bylykbashi akuzohet për vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare. Ngjarja u raportua fillimisht si aksidentale, por pas hetimeve të kryera nga policia e Korçës, është zbardhur ngjarja, duke çuar në pranga Shefki Bylykbashin 77 vjeç, i cili me sende të forta qelloi të birin në kokë, i cili ndroi jetë në spital. Familjarët fillimisht u kanë deklaruar rrethuesve se 50 vjeçari ka qenë në gjendje të dhëur dhe është rrëzuar, e si pasojë ka dëmtuar edhe kokën, por pas hetimeve u siguruan provat ku përmes të cilave rezultoi se 50 vjeçari ka qenë në gjendje të dhëur dhe është konfliktuar në shtëpi me baban, të cilin ka dashur ta hedhë në pusin e ujit në oborr. Avokati i 77 vjeçarit Shefki Bylykbashit, Nevzat Tereli, tha se ka dyshime se mund të kemi të bëjmë me një vrasje në kushte të vetëmbrojtjes. Kjo edhe për shkak se viktima kishte varësi nga alkooli dhe ushtronte dhunë permanente. Është vlerësuar të drejtë të ligjshëm arrestin flagrant për shkak të dyshimeve të ngritura nga prokuroria për kryerjen e veprës penale si vrasje në kushtet familjare, në rrethana familjare, në 79C i Kodit Penal. Ndërkohë që nga veprimet e deritanishme ka dyshime të forta që mund mos jemi në këtë vepër penale, por mund të jemi edhe në kushtet e vrasjes me kapërcim të kufive të mbrojtjes nevojshme apo në kushtet e vrasjes në tronditje të fortë psiqike për shkak të sjelljes permanente, por edhe në ditën e ngjarjes të vetë viktimës, që del nga shumë burime në dosje.